Në qytetin e Elbasanit është rritur ndjeshëm përdorimi i substancave narkotike. Me shqetësim mjekët shprehen për përdorimin e këtyre substancave në dy kategori delikate, sikundër janë adoleshentët dhe vajzat. Rastet më flagrante të konsumimit të lëndëve narkotike në Elbasan janë regjistruar te fëmijët e moshës 12 vjeç, të cilët i konsumojnë rrugicat e lagjeve, madje edhe në mjediset shkollore. Mjeket toksikologe pranë spitalit rajonal Miga Matraku flet me shqetësim që gjithnjë më shumë prej fenomenit negativ janë bërë edhe vajzat. Ka rritje të numrit përdoruesve të drogës. Rritje të numrit përdoruesve dhe sidomos edhe të moshat adoleshente deri në 12 vjeç. Edhe shtim të përdoruesve femra. Rrisjet që shkakton përdorimi dhe abuzimi me drogat janë të shumta, duke filluar me rrisjet në anën e shëndetit. Dhe rrisje për shëndetin përbën si përdorimi rastësor, eksperimental i drogave, si dhe abuzimi. Mjekja toksikologe nuk i referohet hashashit që merret rëndom nga adoleshentët nëpërmjet cigares, por për drogat e forta si kokaina, e cila mund të rezultoj fatale për jetën e përdoruesve, qoftë edhe me injektimin e parë. Kokainës, që është një nga drogat abuzive që po rritet shumë përdorimi i saj, edhe midis përdoruesve femra madje dhe këtë e them me shumë keqardhje. Përdorimi abuziv i kokainës ka rrisjet për infarkt të miokardit, për hemoragji intrakraniale, për kriza konvulsive dhe deri në vdekje. Dhe këto episode mund të jenë edhe në një përdorim të vetëm që mund të rezultojë në mbidos dhe mund të jetë fatal. Rrugicat e ngushtat kalaspor dhe banesat e braktisura janë shëndruar në strehezën e narkotikëve. Shpesh këto mjedise shihen si rrezik nga qytetarët e tjerë. Të shqetësuar për këto fenomen që po një vetëm rritje, shprehen edhe qytetarët e Elbasanas. Shqetësimi është i komplet i gjithë shoqërisë, nuk është një personi apo disa persona. Kjo është fenomen që po shqetëson gjithë shoqërinë, sepse në efektin e drogës bën dhe veprimet e tjera që dalin dhe të rritë jashtë ligjit, sillen keq, sillen shqetësojnë familjet e veta, shqetësojnë vetë veten pa punë, krijojnë probleme shoqërore nga më të ndryshmet. Kështu që droga është një fenomen që janë negativ. Kënaqësia është momentale, momenta kënaqësia, ke disfat mas kënaqësisë. Disfat ke. Kryesori është fukarelliku. Një, dhe puna që bëhet me rini, institucionet, s'ka shoqëria civile, është vetëm kur i dojnë interesit e vetë. Nuk është, s'bën asë i dojnë i s'bën. Edhe në për universitete, edhe në shkollë, duhet në mjes, duhet ngritë të muri, duhet bakshmu, në shkollë, në dashën të mfilore, në nëndjeqare, në gjimnarës për vizet, duhet bërë edukatë sociale për të rritë dhe të rritë, për njërëzin zbanë, që edukatë të bërë. Me gjithë rritën e prezencës të policisë në qytet dhe vendosjen e kamerave të sigurisë, gjithmon ka një vend për injektimin e këtyre substancave. Ndodhem në Lagjën Kalan në qytetin e Elbasanit, aty ku letësisht në tokë mund të gjesh ringa, por edhe mbetjet e tjera, të cilat injektohen nga substancat narkotike. Dëshmia saj se çfarë ndodh mbrëmjeve në këto rrugica, ku mungon edhe ndriçimi.